duke qenë se jemi në një situatë jo të zakont në gjithë vendin, edhe në Fier, edhe ne si opozit jemi të angazhuar dhe të ingranuar në mbarvajtjen sa më mirë të kësaj situate. Por do të më duhet të them që në vend që të ishim në një bashkërendim të punëve, jam i detyruar të dal këtu para jush sot për të denoncuar fort sjelljen dhe veprimet jo të duhura dhe jo normale që bën institucioni bashkisë Fier dhe gjithë institucionet e Fierit. Përpos problemit shumë të madh COVID-19, që është një shqetësim i madh, dhe problematikave që ai ka sjell, një problem shumë i madh do të thoja është vetizolimi, karantinimi i qytetarëve në shtëpitë e tyre dhe qendrimi i tyre pas lloj mbështetjeje dhe përkraje. Kemi me dhjetra dhe me dhjetra denoncime nga qytetarë të ndryshëm, me zë dhe me figurë, me video të ardha dhe ne kemi publikuar çdo ditë për shqetësimet e tyre, për qendrimin e tyre në shtëpi pa mbështetje, janë pa ngrënë, janë pa asnjë lloj mbështetjeje dhe përkraje. Përveç kësaj, institucioni bashkisë, drejtuesit rajonal në Fier, drejtorive rajonale, shefa, përgjegjësa janë vënë në një garë të pashoqë për të gjetur dhe për të sulmuar ata individ që intervistojnë qytetarë të ndryshëm dhe për të bërë presion jo vetëm këtyre individve që bëjnë intervistat, që kanë njofjet e tyre si komshi dhe njerëz të afërt duke vajtur në shtëpitë e tyre për të parë hallin problemi dhe e bëjnë publike ne si Partitë Demokratike dhe Gafir dhe unë personalisht, dhe përkundrazi bëjnë dhe një presion akoma të madh dhe ndaj qytetarëve që kanë bërë këto prononcime. Kemi me 10 raste të qytetarëve që kanë bërë prononcimet, ku ankohen përsëri pasi i marrin telefon punojës bashkisë, drejtor rajonal të rëndësishëm në qarkun e Fierit dhe u thonë tani që jeni prononcuar tek Partia Demokratike, jeni prononcuar tek ish deputeti Luan Baçi, atëherë juve nuk do të keni asnjë lloj ndihme. Ky është një shqetësim i madh që ne duam ta ngrëmë nëpërmjet mediave, është një shqetësim dhe është një turp, do ta quaja unë, të drejtuesve rajonal të institucionit të bashkisë, që në vend që të koordinojnë punët, një vend që denoncimet tona, publikimet tona, t'i marrin, të mirëqëna, t'i verifikojnë dhe të venë në për adresat e sakta për arsye se qytetarët dhe gjitha prononcimet e tyre janë prononcuar me emër, me mbiemër dhe me adresat e kurin. Këta bashkia, institucionet, jo vetëm që nuk venë për të interesuar dhe për të ndihmuar këto familje që janë vërtet në nevojë, në të shumtën e rasteve, në të gjitha rastet, gjitha prononcimet që ne kemi bërë, janë prindër të vetmuar, janë fëmijë nga një prind, dhe zakonisht janë krye familjare nëna që janë të vetmuara, janë pensionistë të vetmuar, janë familje në nevojë, dhe kur themi familje në nevojë, jo nga familjet që marrin ndihmë ekonomike, për arsye ata janë dhe janë, por familje që nuk kanë absolutisht, janë të regjistruar se ndihmë ekonomike, familje që kanë punuar në të zezë, sot janë të mbyllur në shtëpitë tyre dhe problematika është shumë e madhe. E di që kryeministri thotë që nuk kanë vdekur njerëj për nga uria në Shqipëri, por vemi drejt kërcënimit për vdekje nga uria. E tillë situata dhe aq më tepër shqetësimi ynë është që reagimi institucioneve lokale siç e përmenda, bashkisë, kryetarit të bashkisë personalisht që bën mbledhje urgjente pasi ne publikojmë rastet e qytetarëve, bën mbledhje urgjente me institucionin e bashkisë, qoftë me drejtoritë rajonale, dhe në vend që të thotë të veni dhe të verifikoni, të identifikoni këta qytetarë, të jepet ndihma e përcaktuar me ligj nga shteti që u cakton, përkundrazi u bën presion këtyre qytetarëve që ju që jeni prononcuar nuk do të keni më ndihmë, dhe gjithë intervistuesve që kanë bërë intervistat me këta qytetarë për mos të rënë në përsëritje, po marrin presione nga më të ndryshmet, nga institucione të ndryshme që nga bashkia dhe gjithë drejtoritë rajonale për atë çfarë do t'i gjej këta më mbrapa sa të mbarojë kjo periudhë. Pra, ky është denoncimi ynë, ne do të jemi përsëri çdo ditë, nuk do të trembemi nga presionet, as nga shantazhet e tyre, do të jemi në ndjekje të problemit, do të jemi në krah të qytetarëve fierak edhe më gjerë në gjithë qarkun për të ngritur problemet, shqetësimet dhe për të ndihmuar ata në këtë situatë shumë të rëndë. Absolutisht po, nuk është sekret se si unë bie në kontakt. Unë kam një llogaritime në Facebook ku më vijnë me dhjetra dhe me dhjetra mesazhe në inbox dhe video në WhatsApp të publikuara direkt nga qytetar dhe nga punonjës të ndryshëm që janë komshi me këta qytetar që janë hallëxhi. Pse jo?
Partia Demokratike është një subjekt politik i organizuar dhe ne të kemi të shtrira struktura tona në çdo lagje të fierit, në çdo rrethin dhe të gjithë këta janë banor, janë qytetar, janë bashkëvuajtus me këta qytetar që marrin dhe intervistat e tyre. Dhe pikërisht, presioni më i fort është ndaj këtyre individëve që janë pjesë e strukturave të degës Partisë Demokratike që bëjnë intervistat. Janë presionet pa para nga bashkia dhe nga drejtuesit rajonal që i njohin duke u dërguar sinjal në shtëpi dhe duke u dërguar njerëz duke thënë që juve do të sulmoheni fort ndaj hiqni dorë nga gjitha këto. Ka arritur deri aty sa kemi pasur telefonata edhe nga qytetarë që janë prononcuar me vullnetin e tyre që kanë një hall, një problem, janë të vetmuar, kanë arritur deri aty sa thonë që po deshët na hiqni nga rrjeti social atë prononcim që kanë bërë, se në vend që të kem përfitim, këta jo vetëm që nuk më ndihmojnë, po më sulmojnë vajzën, po më sulmojnë djalin, po më sulmojnë vllain, i sulmojnë si fis. Kjo është gjendje shumë e rrezikshme dhe unë mendoj që këtu duhet të qëndrojmë fort, duhet të vihet dorë, që kjo gjendje mos të vazhdojë në këtë mënyrë. Por bashkia, qeveria, institucionet duhet të shikojnë qytetarët të barabartë. S'ka të majtë dhe të djathë në një pandemi, s'ka të majtë dhe të djathë në një gjendje emergjence, s'ka të majtë dhe të djathë kur të gjithë kemi një armik të padukshëm përballë dhe jemi në gjendje lufte ashtu si kryeministri e quan vet. Atëherë duhet të jenë të gjithë në një vijë dhe të jenë të barabartë midis barabartëve. Faleminderit juve.